Pas muajve më të nxehtë të vitit, me temperatura shumë të larta e disponim të mirë. Vjeshta jo për të gjithë është e mirë se ardhur. Bashk me vjeshtën vjen shiu, temperaturat e ulta, i ftohti e era. Dhe të gjitha këto, pashmangshëm, e ka një ndikim të madh dhe të drejtë për drejtë në disponimin e njerëzve. Kjo ndodh sidomos me ata që duan diellin, verën e temperaturat e larta. I gjithë ky ndryshim humori bën që shumë kusht të mendoj se po përjeton depresionin. Mirë po psikologu Visar Sadiku sqaron se kjo ndodh për shkak të hormonit të njohur si melatonin, i cili fillon të shfaqet me zgjatjen e errësirës. Realisht, me zgjatjen e errësirës, njerëzit fillojnë dhe e ndryshojnë sjelljen e tyre. Me njerë vret një rënje aktivitetit të sjelljes, dhe si rjedhoj, njerëzit raportojnë disponimet të ujur, ndoshta munges ose apetit i shtuar, munges e vullnetit për ti kryu aktivitetet që zakonisht i kanë përfundu, dhe me një farë mënyre krejtojnë që është një farë lloj depresioni. Realisht nuk është një farë lloj depresioni, është një reagim i përshtatshëm biologjik i cili lidhet me situatat e krijuara atmosferike. Njeriu funksionon në bazë të hormoneve dhe mbi të gjitha ekziston një i tillë që quhet melatonin dhe i cili kontrollohet nga nervi optik. Sasia e saj do të thotë sa më errësirë që të jetë, aq më i lartë është niveli i melatoninës në trupin tonë. Mirë, por kur ky hormon është i prolonguar, do të thonë vazhdimisht është errësirë, dhe njerëzit fillojnë dhe i vrejnë këto shenjë të cilat unë i përmenda para pak kësht. Gjithsesi, depresioni sezonal është i pashmangshëm. Depresioni sezonal është një gjendje klinike në të cilin njerëzit marrin në stinën së vjeshtës fillojnë dhe me njerë i shprehin simptomat, mirë po sigurisht ai të referohet për trajtim rast dhe ato marrin shërbimin e tur dhe të kalojnë. Ndërkaq ne që mund të prekemi nga kushtet e zakonshme që i përmendëm paraprakisht, është natyrshme. Disa prej neve afektojnë më tepër, disa prej neve afektojnë ndoshta pak më pak, mirë po zakonisht to ankesa arritin gjatë tyre stinëve. Çka është më e rëndësishme të dihet? Është shumë e rëndësishme që të kuptohet se njeriu është qenie adaptive dhe çdo fillim paraqet ndryshime të cilat mund të përballohen tek dikush më lehtë dhe dikush pak më vështirë. Është shumë e rëndësishme që ne të provojmë të arrojmë kontinuitetin. E para shenjë që mund të vrejmë është gjumi i shtuar. Ne duhet të vendosim një orar në mënyrë që ta kontrollojmë gjumin, të në kuptimin që të ekspozohemi ndaj dritës për ta ndërfryer efektin e melatoninës më herët. Do të zgjohemi më herët në mënyrë që të ekspozohemi ndaj rrezikeve potenciale të diellit, apo të kryejmë kushtet e fototerapisë siç nivën gjumë psikologjike, të kemi sa më tepër dritë në ambientet të punës, në mënyrë që ne të ndjehemi se jemi më produktiv, të jetë vullnetit në nivel më të ngritur dhe ndërkohë. Me ardhje këtyre stinëve, njerëzit fillojnë të gjejnë justifikime se nuk po mundem me shku në ushtrime për shkak të shiut, për shkak të borës dhe të tilla. Veranisht ato janë justifikime dhe nuk janë aq të mëdhaja sa që me të vërtit me të ndalë aktivitetit. Më tepër është mungesa motivit që njerëzit i kryjnë këto aktivitetit që i kanë kryer. Sadiku këshillon të gjithë që pavarësisht ndryshimit të motit, të vazhdojnë me të gjitha aktivitetet e tyre, pasi kjo ka shumë rëndësi për t'ja dalë. Për mes ekspozimit në diell mund të merret vitamina D, e cila është te e të rëndësishme për shëndetin dhe mënyrën e jetesës. Andaj, mos ekspozimi mjaftueshëm në diell mund të çojë deri te përballja me probleme të ndryshme gjatë vjeshtës, duke mos anashkaluar as depresionin.